Në fakt është aktakuza më e mirë për Bashkinë e Sarandës. Në vetëm një vit të audituar janë rreth 1 milion euro të abuzuara nga kjo bashki. Qartësisht nuk kemi të bëjmë me një apo me dy zyrtarë të paaftë, por kemi të bëjmë me një model qeverisje, me një model për të zhvatur paranë publike dhe për të keq qeverisur. Të dhëna tregojnë që rreth 633.000 euro janë dëm ekonomik për shkak të mosveprimit të bashkisë. 226.000 euro është dëm ekonomik për shkelje në prokurime. 101.000 euro janë dëm ekonomik për punime të paguara, por në fakt të pakryera. Dhe 117.000 euro janë dëm ekonomik për ahengje, për projekte artistike dhe kulturore të cilat nuk janë bërë sipas prokurimeve. Qartësisht kemi të bëjmë me një bashki që abuzon me taksat e qytetarëve, që i vjedh ato dhe që nuk punon për interesin publik. Ndaj dhe ne do ta denoncojmë çdo ditë, do të jemi në krah të qytetarëve për protestat e tyre dhe për problematikat e tyre dhe do t'i garantojmë që jo vetëm do t'i çojmë dosjet para drejtësisë, por ne do ta marrim në dorë Bashkinë e Sarandës në zgjedhjet e ardhshme dhe do ta vëmë atë në shërbim të qytetarëve.